Futbolisti talentuar kosovar që luan në Gjermani me Greuther Fürth, Ilira Azemi, ka pësuar një aksident të rënd automobilistik dhe ndodhi në gjendje kritike për jetën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit të Sajentës në një kryqëzim në një rrugë që lidh Fürthin me Nurembergun, teksa 22-vjeçari Azemi që udhëtonte me një mjet tip Audi është përplasur me një furgon tip Citroen. Mediat gjermane kanë bërë të ditur se në orën 4:38 minuta policia ka marrë një telefonat për një aksident të rënd, ku ishin përfshirë dy mjete dhe janë nisur më njëherë në vend ngjarje. Ku është konfirmuar se mjeti që ka pësuar dëmtime të mëdha ishte makina tip Audi e Ilir Azemit. Forcave zjarfikse i është dashur plot 40 minuta për nxjerrë nga makina e Ilir Azemit, i cili u dërguar me urgjencë për në spitalin e Fürthit, ku vjen të luftojë me jetën. Lajmi ka bërë më njëherë xhirën e mediave më të rëndësishme në Gjermani dhe më gjerë, por më tepër kur bëhet fjalë për një nga lojtarët më të mirë të Greuther Fürth. Azemi u kërkua kohë më parë edhe nga kombëtarja shqiptare, ftesë të cilën për momentin e kishte refuzuar. Ilir Azemi, das ist doch alles nicht zu fassen.